Mirë mbrëma dhe mirë se takohemi, unë jam Alaudin Amiti, ndërsa ju jeni me emisionin tuaj të preferuar të prime time-it, ndrimi natës, që vjen të ju çdo të martë dhe të mërkurë në orën 22 këtu në televizionin Klan Kosova. Sonde do të flasim për një temë të ndjeshme e cila javën e kaluar bëri bujë në fakt në gjithandej nëpër media përreth një vrasje të një djaloshi të ri i cili mori gjakun kundrejt të vllavë. Në fakt pse po vazhdojnë kosovarët akoma të marrin drejtësinë në duart të tyre? Është kjo mungesë e ligjit apo besimit në sistemin ligjor dhe gjithçka tjetër do të bisedojmë me të ftuarit tanë Kushtrim Palushi, i cili është avokat, Asdren Shala, historian si dhe Tahir Latifi, antropolog, i ftojmë këtu në studio. Në fakt, Donika ka përgatitur materialin në cili si rëndën faqet në fillim të emisionit për t'i paraprirë bisedës. Jemi rikthyer pas materialit që pam në fakt ngjarja javën e kaluar ka trondit Kosovën, mirë po nuk është ngjarja vetme, Gjakmarrja po vazhdon të jetë shumë prezente në ditët e sotme në Kosovë. Pse kështu? Po filloj me juve si historian. Faleminderit për të thënë Mroma. Arsyeja pse ndodhen një ngjarje e tillë, urrejtjet e fundit në radhë parë dhe me respekt e ngushëllime për familjen e të ndjerit, unë konsideroj që lidhet me dy arsye themelore. Në radhë parë, shoqëria jonë, shteti ku jetojmë Kosova, shumica e qytetarëve konsideroj që e kanë një mosbesim ndaj ligjit, e kanë humbur besimin se drejtësia kosovare mund të funksionojë që të rregullojë problemat e tilla. Dhe këtu vjen momenti kur humb edhe durimi tek familjet e ndryshme që kanë të shërguar një patriarkalizëm, një model vjetër nga e kaluara, dhe këtu humb besimi dhe fillon e marrin vetë drejtësinë në dorë. E dyta është pasoj e shoqënisë tonë, e cila tranzicionin akoma se ka të përfunduar. Si të thuash, është një kombinim i dy sistemeve, i kaluarit që s'ka përfunduar mirë dhe një ardhën po ashtu dhe një pa ardhën mirë. Si të thuash, e gjepqosja e ka një shprehje që e përdor, është pasoj një primitivizmit pa të i kaluar me mirë edhe një civilizimit pranuar keq. Dhe kur kombinohen këto dyja, në mënyrë më të keqe të mundshme, shohim skenat e tilla që janë të pakëndshme për çdo qytetar të vendit. Nëse krahasojmë ne me Shqipërinë, jemi më mirë në një mënyrë. Po, jemi më mirë, edhe këtu e ka prapë është arsyet janë historike, besoj sistemet ku i kemi jetuar ne në Kosovë dhe ata në Shqipëri janë dy sisteme ndryshme. Komuniste, po megjithatë dimë që komunizmi jugosllav ka qenë pak më liberal dhe ne kishim shumë më të lehta shikonim perëndimin, ta kuptonim modelin që ofronte bota demokratike ku ligji funksiononte dhe gjithçka rregullohej sipas normave juridike. Ndërsa Shqipëria në Hoxhës ishte me një sistem pothuajse tërësisht të mbyllur, nuk e kishte një ide çka ndodh në perëndim dhe këto e bëjnë një vend i cili e ka pas më të vështirë kalimin nga ajo faza e vjetër, nga qasja arkaike ndaj problemeve mes fisëve, mes familjeve kështu me radhë. Ndoshta me ju kthy krejt në fillim bisedës, a ekziston dallim mes hakmarrjes dhe gjakmarrjes? Me qëse sa e di, ka dallim esencial. Gjakmarrja është një koncept pak më i gjon, mund të inkuadron shumë grupe, mund të ketë vrasje brenda një akti, mund të ketë shumë vrasje mes grupeve ndryshme e kështu me radhë. Pra, edhe nuk reduktohet vetëm në vrasje. Mund të kesh hakmarrje politike, hakmarrje akademike, shkencore kështu me radhë, që nëse mund ta përdori si term. Nësa gjakmarrja është e specializuar, është e specifikuar konkretisht vetëm në rastet e tilla. Pra kanuni e nje si fenomen, si proces i cili legjitimohet sipas drejtave zakonore shqiptare. Do thotë në media është raportuar rasti si hakmarrje, është gabim ti? Nuk është hakmarrje, është gjakmarrje. Të paktën vrasi, dorasi që quhet me kanun, pretendon që po e merr gjakun, pra pretendon se gjaku i tij nuk falet dhe është i deklaruar edhe publikisht në një rrjet social, nëse s'gaboj Facebook. Unë ja bëj një atentat, mund m'ja prish oborrin e shtëpisë, mund m'ja dëmtuar shtëpinë, veturën, kjo mund të qenë hakmarrje. Pra shumë më gjon si koncept. Gjakmarrja është shumë specifike. Dihet qartë qëllimi i vrasit që është viktima e tij derisa ta konsideron që o vu drejtësia në vend. Zotri Latifi, a ekziston gjakmarrja edhe te popull tjerë apo vetëm tek shqiptarët? Fillimisht faleminderit për ftesën në një emision tillë dhe tema e cila nuk është risi kjo temë, për shkak se domethënë kjo temë ka përcjell shoqërinë tonë vite të tëra, edhe para se me kalu te kjo, deshta më lidh pak te kolegu që thanë fillim ka humbë besimin në sistem drejtësisë, domethënë nuk e ka pas kurrë.
problemi kryesor është që nuk e ka pas. Sistemi i drejtësisë nuk e ka zgjedhur asnjëherë, sepse Gjakmarrja ka ekzistuar gjithmonë. To është problemi. Nuk është drejtësi që tash ka dështuar sistemi i drejtësisë, mirë po shqiptarët edhe popujt tjerë, që kanë vijen të rëndësishme, farefisnin, vijen atrore, që konsiderohen që është shumë e rëndësishme vrasja një mashkullit familjes, është konsideruar që si përgjithësi e gjithë kolektivitetit, pra gjithë grupit segmentar, dhe kjo ka ekzistuar edhe te popujt tjerë, ma vonë te malazezët të shqiptarët vazhdon edhe sot, pra paralelisht me sistemin të azon juridik të Perandorisë Osmane Shariatin, kanë funksionuar edhe këto këshillat paralele, gjyqësitë paralele dhe si mund me quajtur plotësitë, kovendet pra ndryshme, pra nuk është që tash risia është kjo, po gjithmonë ka pas mosbesim. Për shkak se shoqënitë si na është i rëndësishëm koncepti i gjakut. Domethënë pikërisht lidhur edhe me këto si është gjakmarrja, pra gjaku është marrë një gjak, duhet mu marrë një gjak. Për mu zavencuar ajo. Ti është mu la gjak. Edhe kur dorase vënë dënimin? Për shkak se dorasi gjithmonë është konsideruar pavarësisht sistemit, se shoqënia jonë edhe në kohë të komunizmit, edhe në kohë të Perandorisë Osmane, kanë ekzistuar këto pushtetet paralele, që kanë qenë këshilli i pajtimit. Për shembull, shumica në zonave në Kosovë kanë ekzistuar këto këshillat paralele të pajtimit. Po kjo për në mungesë të sistemit edhe të një ligji apo shteti ka qenë ligji. Mirë po, me i farë mënyrë, siç thotë edhe profesori Anton Perisha, ka një libër Shoqëria pa shtet. I referohet shqiptarëve të Malëzit, Malëzi. Domethënë shteti ka ekzistuar, mirë po komunitetet në Malëzi kanë funksionuar si qenë pa shtet. Pra, edhe gjatë socializmit, shoqënia jonë e ka pas shtetin, ka qenë sistemi juridik, madje ka qenë shumë i rrekt, sidomos ndaj shqiptarëve. Mirë po, në rastet për shembull kam prej terrenit, me që kam temën për familjen, kam raste kur tregohen që edhe sistemi i ka konvenuar me funksionu pleqësia, për shkak se shumicën e barës e kanë kryer këto këshillat e pajtimit dhe pak përgjithësi ka lanë sistemi i drejtësisë. Edhe sot sistemi i drejtësisë te na bashkë ekziston. Ti ke shumë raste që për shembull edhe në raste divorci, edhe në raste konflikti, thotë mirë, drejtësia në Kosovë vazhdon ende, me thënë, nëse merrem një vesh, pikërisht është problemi. Domethënë kjo nuk është shtetnore, nuk është sistemi juridik shtetnor. Kjo është Gjakmarrja prej kanunit të Lek Dugaxhinit apo është më i hershëm se institucion? Mundet me qenë edhe më hershëm për shkak se shoqënia jonë dhe shoqënitë si na nuk e kanë që nga mesjetja njojën e vijes patrilinare. Është shumë herë. Për shembull, edhe Evropa perëndimore deri me krishtërimin e ka pas patrilinare. Krishtërimi adapton të dy anë duhet mu njohë farefisnia dhe e adapton sistemin bilateral të njohjes e farefisit. Shoqënitë si janë me një, sikur na, është i rëndësishëm koncepti i secilit individ, për shkak se vrasja në individit realisht është vrarë një pjesë e një vijes patrilinare, cila në rast shkputje ka krijuar një ndërprerje, një shurje të vjesësisë. Dhe për shkak të atëra i bën që kanuni e ka legjitimuar. E ka rregulluar për shkak se u dashur, e ka rregulluar mënyrën çish me funksionu, çish mu marr gjaku dhe çish me u rregullu për shkak se shumë të rëndësishëm, më fal. Ka një rol shumë të rëndësishëm në historinë tonë. Nëse e shikojmë, nëse nisi nga i parimi, mami në rregull i keq, se pa rregull hiç, kanuni del që e lë një rol shumë të rëndësishëm. Pra, në mungesë një rregulli të tillë, me gjithë problemet që i ka, kur i lexojmë kanunin, shohim probleme ndryshme, po për kohën janë ndoshta edhe të kuptueshme, ai e kanë parandaluar një vrasje masive mes shqiptarëve. Pra, në zonat e thella malore ku edhe ligji osman, edhe ai paraprakisht bizantin, nuk ka mund me depërtuar deri në atë mas të kënaqshme sa me vendos rregull ose rend, kanuni ka luajtur një rol të jashtëzakonshëm. Vrasja e një individi në kohën e afektit të familjes që e ka viktimën, i shkon shumë ma keq me pa kanun se ke kaluar vrasje masive. Kjo pra ka parandaluar pleja të gjakut. Kanuni me rregull strikt që e ka luajtur vrasjen një me një. Po, kanuni është i vonë, mos harrojmë sepse jo nuk besoj që është i vonë. Jo. Paspori që është një ajo s'ka ditë me lexu më. Dhe kanuni madje edhe personor, baza gojore, apo tradicionalisht trashëgimi. Si është interpretuar kjo përcjellje? Unë konsideroj se elementet kanuni është një ligj shumë universal, konsideroj, edhe ndoshta ligji më i vjetër në Evropë. Mendim jam, mund me pas gabun. Po shikojmë te Iliada. Më i vjetër në Evropë? Po. A mund si sot ashtu? Po. Nëse shikojmë Iliadën e Homerit, gjojmë elementet pafund me kanunit. Merr në episodin kur gruaja vetë, si menestra, e vret. Rregullimet shoqërore. Kanuni është mbi parimet përgjithshme. Që kanë pasur me një vrasje tipike të kanunit. E vendos shamin e gjakut, ja vendos shpatën atë, jo pushkon mbi kokë, atë është vrasje me rend, është vrasje me etik, ka një kod etik, ka një minimum etik aty.
Problemi është pikërisht këtu, për shkak se edhe shoqëni të ndryshme sot në Amerikë Latine, ta zonë i lirë, nuk kanë pas kontakte me ta. Por shumë parime janë përgjithshme, për shkak se janë njerëzore, që do të me vrojë, me trajtu. Manzdëmanci kanuni është, mirë, krejt shoqënitë e mahershme kanë pas një lloj rregulle si drejt zakonore. Që është më mirë vërtet. Po gjithsesi nuk mendoj që debati duhet më zhvendos te kanuni lekës, po, sepse ashtu mendon, po jo po flasim kështu që mundemi me ushprehje. Gjithsesi, po. Absolutisht jo. Po më intereson mendimi kushtrimin pse ndodh vrasja në Ferizaj, meqense drejtësia ka dhënë vulën e vet, ka dhënë verdiktin përfundimtar për dënimin e vrasjes më hershme, pse merr një 17 vjeçar drejtësinë vet në dorë, nga këndvështrimi i dikujt që e njeh ligjin. Po, në radhë parë nuk duhet të fajsojmë sistemin e drejtësisë ose nuk do të mendojmë që fajtor është dënimi i vogël ose dënimi minimal që e ka marrë për vrasjen e mëhershme. Siç e shpjeguan edhe në aspektin historik, po dhe sociologjik, antropologjik, ajo se qysh spjegohet hakmarrja ose në këtë rast marrja e gjakut pak a shumë spjegohet me një kod të vlerave ose të nderit i cili është thyer me rastin e vrasjes së parë ose me rastin e krimit të parë dhe i cili nga ana e viktimës duhet të rivendoset në vend. Domethënë ky nder i thyer ose ky nder i cënuar duhet vendoset përsëri në vendin që e ka pasur më herët. Edhe një 17 vjeçar që nuk ka lidhje fare me kanon. Para se të ndodh krimi, kështu spjegohet. Ndërkaq në aspektin ligjor, juridik të një shteti mbi studimin e ligjit, ky rast spjegohet shumë thjesht. Domethënë ka ndodhur një krim i cili është gjykuar dhe është dënuar dhe në anën tjetër kemi përsëri një krim që lidhet me krimin e parë. Domethënë ku një person edhe nuk ka rëndësi në këtë rast se çfarë dënimi do të kishte marrë vrasësi i vëllait tani të dyshuarit. Nuk ka rëndësi, në këtë rast nuk ka rëndësi. Domethënë ne edhe nga shkenca, po edhe kemi raste nga praktika në Kosovë ku ka ndoshta persona që janë dënuar me dënim kapital, 25 vjet ose 40 vjet dhe pasi kanë kryer dënimin përsëri e kanë marrë hakun ose kanë kryer një krim tjetër për marrjen e gjakut ndaj atij personi për shembull. E ka mbajtur personi burgun dhe masi ka dalë për burgut, le të themi pas 25 viteve, ai person është vrarë, domethënë për shkak të krimit që ka kryer para 25 viteve. Sa ka që rëndësishme me la gjakun me gjak? Nuk është me rëndësishme, domethënë lidhet me një kod primitiv të nderit të perceptuar nga ana e shoqërive në përgjithësi, sikurse shoqëria kosovare, dhe lidhet edhe kryesisht me shoqëri të cilat nuk kanë pasur kontakt të madh me shtetin. Domethënë, nëse shohim, kemi shoqëri që sot edhe në Amerikë, për shembull, edhe në Skoci, edhe në Irlandën e Veriut, që janë shoqëri pak më të izoluara, domethënë jetojnë në fise më malore, më të izoluara dhe të cilët për shembull ofendohen lehtë. Domethënë po ti thuash dikujt një fjalë ofenduese, ai ofendohet shumë lehtë dhe mund t'i vloj gjaku shumë lehtë, që themi ne. Domethënë në këtë rast, krimi që ka ndodhur lidhet me një gjithsesi një argument primitiv, domethënë që një kod i vlerave ose një kod i nderit ose nderi i kësaj familje së viktimës së parë është cënuar dhe ai tani duhet të rivendoset në vend. Domethënë duhet që do të thotë kjo është ushqyer edhe familjarisht, sepse në djalë 17 vjeçar mundet në 70 vjet. Ne si shoqëri e ushqejmë atë, domethënë si shoqëri, tash s'po them shumica krejt shoqëria, mirë po pjesa më e madhe e shoqërisë dhe këtu ndoshta mund të flasim për rolin e institucioneve drejtësisë, për rolin e institucioneve shtetërore, të shërbimeve sociale, të shkollës, të edukimit, të cilat nuk i adresojnë këto çështje në nivel të institucionit të tillë. Për shembull, drejtësia si drejtësi në rastin e vrasjes së parë ndoshta nuk e ka kryer
rolin e saj në aspekt të dhënjes hapësirës së viktimave ose të pjesëmarrjes së viktimave. Dënimi ka qenë 15 vjet për dorasin. Plus një për orë pa leja. 16, mirë po, sikur të kish marrë pjesë familja e viktimës në atë gjykim, kuptimin që t'ish marrë mendimi i asoj familje saj përket shqiptimit dënimit, kish pas një lehtësim edhe kish pas një pjesëmarrje të viktimës në atë gjykim. Po mendon që më let ish falur një farforme edhe ish pranuar ky dënim prej 15 vjetëve? Më let nuk ish marrë drejtësia në dorë më pas, sepse është një komponent shumë e rëndësishme fakti që ky krem ka ndodhur, ky krimi i dytë tani. Në pikpamje të viktimave, që unë po besoj ashtu ka ndodhur, është që përpos faktit që personi nuk ka marrë dënim të meritum, edhe që, domethënë, krimi që është bërë nuk shpaguhet me burg, domethënë edhe sikur të merret ai personi burgun e përjetshëm ose burgun maksimal, domethënë përpas asaj familja nuk ka marrë pjesë ndoshta në shqiptimin e atij dënimi, domethënë nuk është marrë mendimi i familjes se janë të kënaqur me atë dënim. Për shembull, duhet merret po. Po, ka raste, Latifi po mundesh se ka raste veç edhe këto, kur tash nuk e di se nuk jam informuar sa i përket gjykimit të parë, asaj vrasjes së parë. Mirë po ka raste edhe në praktikën gjyqësore në Kosovë ku viktimat lejohen të ankohen për dënimin që e ka marrë personi në shkallë të parë. Për shembull, nëse personi është dënuar në shkallë të parë 15 vite, viktima ka drejt të ankohet për dënimin që e ka marrë, në mënyrë që të ketë një satisfaksion moral sa i përket dënimit, domethënë që dënohet personi me më shumë vite ose me burgim më të gjatë. Dhe në rast se viktimat nuk kanë shfrytzuar këtë mjet juridik, domethënë të ankesës sa i përket dënimit, rezulton që ata kanë pasur synim qysh pe atëherë të marrin drejtsinë dur të tyre. Në fakt është kërku besa dhe është kërku falja këtyre familjeve, mirë po ka qenë një antar i familjes së dorasit, a 17 vjeçari që nuk e ka dhuru faljen e gjakut. Vetëm për deri për vitin e ri. Po më intereson në këtë rast, a duhet të ndërhyjë ligji, a duhet të ndërhyjë shteti kur është një kërcënim i hapur që gjaku do mirret? Po, kërcënimi sa i përket institucioneve drejtësisë shihet në mënyrë ndryshme nga ai se si opinioni e shikon. Domethënë, nëse ne lexojmë një status të dorasit tani në Facebook ku thotë se gjaku nuk është ujë, ai për organet e drejtësisë nuk paraqet kërcënim. Domethënë sepse nuk është i drejtuar ndaj personit nuk është i drejtuar, mirë po është i paralajmëruar edhe rasti është i ditën qysh paraprakisht. Prapse, domethënë këtu sa i përket institucioneve drejtësisë, kur themi institucione drejtësisë për organet e sundimit ligjit, policinë, prokurorinë, një deklarim i tillë në Facebook, përderisa nuk drejtohet nga një person i caktuar, për shembull nuk thotë që gjaku nuk është ujë dhe donika do të paguajë gjakun ose kështu diçka, për organet drejtësisë nuk paraqet ato që ne i themi red flags ose alarm. Po nuk pajtohen se këtu mund konsideroj indiferencë totale e shtetit ndaj shoqërisë vet, se megjithatë thënia gjaku nuk është ujë, nuk është diçka që dëgjon për herë parë, as mekanizmi shoqëror, as qytetar. Këtu duhet reagim. Këtu ose ligji nuk e njeh ligjin, nuk as mundën ndihmon zotëria, po këtu është minimumi që unë është indiferencë e shtetit, pra mos interesim total se çka ndodh në shoqëri. Kjo është kur mirësh me pasojat, por nuk e ndalon pasojat. Po kjo është ajo që unë thash se roli i shtetit ose përgjegjësia e shtetit nuk është vetëm te policia, prokuroria edhe gjykata. Nuk janë vetëm këto tri institucione, që merren, se sigurisht nëse ai e ka deklaruar status në Facebook edhe nga informatat prej mediave 17 vjeçar, sigurisht duhet të jetë në shkollë. Domethënë, kjo duhet ngris një alarm te institucionet edukative, te shokët e tij, te rrethi i tij social, që ata ta adresojnë te. Po nëse dhe rrethi i tij social e aprovon marrjen e gjakut ose ushqen. Polina, fillimisht me këto pyetje është ndoshta rrethit social që e nxit rëndësinë për shkak se i është vrarë i grupit fare fisnor. Dhe ata janë nxitësit më të mëdhenj. Në vend që ta ulin, ta qetësojnë këtë rast dhe të bojnë përpjekje për me u pajtu, domethënë me vendimin e gjykatave,
Problemi qëndron që pajtohena plotësisht që përmendet në fillim se nuk ka rëndësi vitet sa është dënu, për shkak se mungon koncepti faljes. Nëse s'është bën falja, na kem rastin në ish guvernatorit bankës, shumë herë në Kosovë, nëse ju kujtohet, djemë të di patën një vrasje kështu diçka, ai ka qenë guvernator dhe titullit ka qenë media. Guvernatori shkon në besë në punë. Më thënë, kjo është dëshmia më e mirë që në Amerikë është personi i tretë, guvernatori, dhe ai shkon në besë në punë. Do të thënë, dash me marr leje të familja të vromit, që a ka mundësi, a të bën me shku në punë une në ku jam edhe guvernatori i bankës. Pra, për shkak se veç mungesa e faljes nga familja që kërkuan. Do të thënë, është dëshmia kryesore që s'ka rëndësi sa është dënu. Nëse s'është bën falja, përmes sistemit të drejtës zakonore, pra plesnorëve, kryesisht këshillit të pajtimit, realisht ekziston potencialisht mundësia për mu vranë një kohë caktuar. Pavarësisht sistemit të drejtësisë. Pavarësisht sistemit të drejtësisë. Në për shembull, për terrenit ka këshilla të pajtimit në për shumë vende, diku tash e kanë marrë shumë raste edhe hoxhallar të ndryshëm, po këshilla të pajtimit ka. Mirë, po në shumë raste këshillat pajtimit kanë luajtur edhe rol jo ku me ditë sa të mirë, për shkak se e kanë penguar ndoshta funksionimin si duhet sistemi i drejtësisë, po në shumë raste kanë zgjidh problem, për shkak se e kanë nxit me ul gjakut dhe më janë dorë sistemit të drejtësisë. Po në fakt kjo përbjen që pavarësisht sistemit dhe vendimit të sistemit, patjetër pleshnarët duhet merren edhe ata janë vendimtar në faljen e gjakut apo jo. Deri tashmë nuk e kam dëgjuar asnjë rast ku ka ndodhur vrasje për Gjakmarrje, që u shnal gjaku, spaku pajtimi që ka ardhur shumë lehtë pa ndërhyj dikush. Familja që është pajtuar me vendimin e gjykatës. Sistem paralel që pavarësisht që unë thash edhe më herë, po ta ndërtosh po për shkak po dhe shteti ta jep mundësinë edhe lehtësim ta jep, merr pjesë në ndërmjetësim. Sikur që është në divorc. Për shembull, rastin e ditë. Për shkak se thotë nëse ka pajtim, ka lehtësim dënimi. Nëse pajtohet. Si rregull që i konvenon një pjesë të vogël se po jo sistemi i drejtësisë në një moment Skënderaj 2013. Pikërisht do është problemi. Vati gjujtje me armë, shkoi me kanun e zgjidhi presidenti ashtu kryeministri i shtetit, shkoi me kanun po e zgjidh rastin mes Gani Getet edhe Asdren Shalës. Ndërkohë ai vetë është promovuar si disa vlera të tjera nga Kosova. Do të thonë është problemi na sot një indiferent që i konvenon një pjesë e elite, por mendimin tim kjo e gabuar. Shteti do të ketë dorë. Unë nuk po promovoj idenë e faljes. Mos të kesh kuptoni këto. Shteti po inkurajon nëse ato shoqëro të rria. Inkurajon pikërisht në bazën e kësaj, për shkak se bashim thotë që e kushdo qoftë tjetër është prej se shoqënia tonë. Ai nuk e luan rolin e vet juridik. Nuk e luan rolin e vet juridik edhe politik që ka. Që do thëtë si vendet. Pra, është më e rëndësishëm ky roli tjetër. Për shkak rëndësishëm është pajtimi. Në shoqënitë sikur na është rëndësishëm munal. Ti edhe në divorce e ki. Në sistemi jonë, bashkë me qendrat për punë sociale, bashkë me gjykatat, synojnë mes me prish një familje, edhe nëse ka dhunë sistematike. Mrena familjes, në këtë rast, sistemi drejtësisë luan një rol paralelizmit të këshillave të pajtimit. Se zbën me u prish familja, urnoni vazhdoni me dhunë. Kështu që shkeni qenë, sistemi drejtësisë të na është, sistemi drejtësisë të na bashkëton me sistemin e shtetit. Shumica e kanë të drejtë që nuk i besojnë sistemit ligjor të na. Po ky rregull shtetit, si kanë rregull shtetit, sipas asaj që tha Parapolsi. Edhe një moment, nëse ka, mos u mik që kjo se ka përmend sistemin e edukimit. Nuk ka problemi me sistemi drejtësisë tash këtë rast. Është edukimi që duhet prej familjes dhe shkollës. Domethënë sistemi jonë shkollor nuk i përgatit gjeneratat e reja që kemi institucione juridike, kemi institucione shtetënore që duhet me shumë raste, në kam dëgjuar edhe në debat të kurrikulat për shembull. Ka raste që nuk ka kurrikul qartë për histori. Dhe ju mbetet mësuesve me vendos me kallëzu pralla ose legjenda që kanë një prej vjetrave. Domethënë, thjesht edhe në sistem shkollor ka paralelizëm, ka çka don me bën një mësues, me tregu ndoshta për kanunin, me umburë që qysh në një rast ka zgjidhur një problem ose qysh ka funksionu më mirë atëherë se tash, pra sistemi shkollor të na nuk i përgatit kuadrat që duhet për me njoft institucionet e drejtësisë dhe me njoft sistemin që funksionon. Ne i vazhdojmë po thotë zotëria kështu, unë konsideroj se më mirë veç me kanun ose veç me ligj, se të dyja bashkë po mdokon se i konvenon një pjesë të vogël shoqënisë. Jo sinqerisht se tash po fillojmë me kriju respekt për Hashim Thaçin, që pas ka ndërtuar mirë këtë pjesë. Nëse është ideatori ose grupi i tij. Se
bo puna në vetë shumit. Se kanë rezultat që këtë Jo, shoqëria jonë mas luftës. Ai ka qenë pragmatik, sikur që shumica politikanë që me qetësu ka përdor pragmatizmin në Drenicë funksionon më mirë në Oda ose në Dukazhin ose ku do të shkojë më mirë. Imagjino. E kanale ka qetësu një ne që ka po flasim, do të thonë është shoqëria e bazuar në sundim të ligjit dhe shoqëria e bazuar në vlera shoqërore, morale, tradicionale që ekziston. Dhe këto kemi të bëjmë përsëri me çështjen e tranzicionit. Nuk mundemi ne si shoqëri me kalu nga një shoqëri e bazuar në vlera shoqërore, morale, një kod etik edhe caktuar, edhe për një herë mrena natës ndrohemi dhe të bëhemi si shoqëria franceze ose angleze ose amerikane bazuar në sundim të ligjit edhe në sundim të së drejtës. Kjo është një punë e cila kërkon kohë edhe e cila merr kohë derisa njerëz të adaptojnë në qenien e tyre, domethënë që problemet ligjore, krimin, vrasjet, çfarë do tjetër, rregullimin shoqëror, sundimin e ligjit, tatime, gjithçka tjetër janë komponent e shtetit dhe përgjegjësi e shtetit kundrejt asaj se çka qytetarët kanë në rol dhe çka qytetarët duhet bëjnë. Tash, ajo se çka po ndodh, domethënë ne jemi në një proces dhe jemi në një tranzicion ose jemi një proces një punë progres në drejtim të krijimit të kësaj shoqërisë bazuar në rregulla dhe në ligj. Mirë po, ajo se çka kemi po gjatë kësaj faze pothuajse 20 vjeçare prej lirisë, kemi parë që është një proces i ngadalshëm, mirë po dhe agjentët e shtetit, domethënë agjentët kur flas për agjentët e shtetit, flas për Hashim Thaçin jo si Hashim Thaçi, po si presidenti i shtetit, për Ramush Haradinën jo si Ramush Haradinën nga Deçani, po si kryeministri i këtij shteti. Dhe këta agjentë e shtetit për këto 20 vjet, pak a shumë në vend se ta avokojnë edhe të punojnë në drejtim të krijimit të kësaj shoqërisë bazuar në ligje dhe në rregulla, e kanë ushqyer që vazhdimin e një shoqërie të bazuar në norma morale dhe tradicionale. E drejtë që po thotë. Nuk mund të pas ndryshim ndonjëherë. Problemi është, më fal, nëse bon. Ndryshim fati po në pres. Okej, nuk e pranona, po vajtona që nuk mundesh më qenë sot kera me një pjesë ku ka pas, në shoqëni ku ka pas kanun, edhe më qenë me një shoqëni ku ka sundim të ligjit. Kjo nuk ndodh. Tranzicioni është i vështirë, ka sfida. Çështja janë ky shtet, kjo shoqëni që kemi ndërtuar na, ky mekanizëm shtetëror, pa përmend tash emra. Çka ka bë për me vëdisue, e na dim që shteti janë probleme tjera ndryshme të shoqënisë tonë që janë barazia gjinore kështu me radhë, ka vunë funksion lloj ojeqe këtu për me ngrit vetdijen qytetare, vetdijen shoqërore. Ndërsa në këtë pikë duket se është ket indiferent, edhe jo pa qëllim, po në për konspiracion. Ka përgjithshëm që është në rregull me vendin. Jo pa qëllim pra kjo. Mund të konspirative ose grupeve të ndryshme të cilat janë jo formale. Duhet përmes institucione formale. Domethënë shkolla asnjë shtetë s'ka ngel bazën. Për shkak se për shembull edhe ky rastin, unë shpesh e përdori me njerëz për respektimin e rregullave në trafik. Kush e krijon modelin? Domethënë si shoqëni komplet mësohen edhe në shkollë të parë. Mirë po ti nëse e sheh policin që në vit pilot pa dhënë edhe madje edhe pa dhënë shenjë, shpesh te kalon vija. Ku më dhan model një i ri nëse është makinë me ty, edhe me pasë që duhet më respektu ligj. Ma na modelet i krijojnë gabume. E shkolla ndoshta po. Se disa familja arrin ta falin gjakun, e disa jo. Kjo çka i dallon me që janë kontekstet prej rrethit ku është. Vrasja. Pse është bën vrasje dhe ç'është bën vrasje. E kemi përmendur më para bisedimit, për shembull, është pak edhe etika vrasjes. Shumë është e rëndësishme mënyrën ç'është ka vrarë, a ka poshtnuar publik, sepse edhe poshtnimi në publik. Për shembull, me kanun është edhe nëse shupllak ka rënë publik, ka qenë shumë e rënë, shkak se ta ka prekë nderi. Nëse edhe vrasja në këtë rast ka ndodhur në mënyrë jo të ndershme ndoshta. Mizore. Edhe ose mizorim, po, domethënë gjitha këtu janë shumë dëshkuar, familja ka shumë vështirë me pranu faljen. Ndoshta e pranon diku, mirë po ka zor me pranu. Ka sa ka arrit me adaptu sistemin e ri, sa ka arrit me u hap në aspektin e mendimit tek shoqënia ku jetojmë sot. Edhe këto ndodhin e falës se falën. Kjo tash është vetëm në vazhdimsi, pavarësisht djaloshi 17 vjeçar, edhe ai është një viktim, pavarësisht se është Dorasi në këtë rast, edhe ai është viktim. Çka do ndodh me ta?
Sovjet rrezikon është. Unë mendoj se nëse që të ndodhë është ky me juridik mamilje di me drejtësi, po pse ndodhë? Unë këto pjesë e diskutojmë në tash, dakord, me një pjesë madhe, por problemi i Gjakmarrjes, problemi i ky duhet më trajtu pak më gjanë. Nuk është vetëm tek ato prirjet arkaike të familjeve tona, por me zbatue, por me marrë drejtësinë vetë në dorë. Këtu është problemi pak më i gjanë e lidhët bashkë të shkollat, që tha, se na, si shoqëni, për fat keq, vazhdojmë me pas një koncept ndryshe për moralin. Vazhdojmë me konceptuar moralin si një konstrukt i paracaktuar prej Zotit, dhe se e tillë nuk nishon kurrë. E ndërkohë morali është konstrukt shoqëror që evoluon në faza të shoqërisë të caktuara. Këtu, në Kosovë bën shkrimjel pa u kon hiç. Dalish në kafe, Katundit ose të qytetit në Lagjës, thënë motra jote është X me personin. Po. Vajza jote po shkon me ato. Aq shumë interferojnë nga anash persona shoqënia jonë me prirje fanatike kështu, saqë çojmë një pikë të krimit pa u kon kur kriminal. Dhe një shumë raste të tilla. Pra duhet paralelisht me këtë pjesë me punu edhe në avancimin e shoqënisë, në emancipimin e kësaj shoqënie, por me forma ndryshme. E para është shkolla që ta ky kolega, shkolla është për mendimin tim është keq. Vazhdon me qenë një institucion ku sfidohet prej struktura familjare. Shumë më shumë ka gjurmë, gjyshja që kallëzojmë, por fantazma, se sa një profesor në histori, në filozofi, se këtë qoftë. Po problemi. Tash rreziku është kryesor. Ky ka vënë një vrasje dhe tash ta zonë shkon deri 15-16 sado që dënohet. Problemi është çfarë modeli ka kriju. Ka kriju domethënë shkolla jonë, rrethi jonë social, bashkë me institucionin shkollor, ka ndërtu një model një gjimnazisti me bo një vrasje, po? Me bo jo vrasje të sikur në vend të tjera për shkak drogave, kriminalitetit tjetër. Mirë po, me vu në vend një nderë që ju ka marrë. Tash të ri, që ka mendojnë sot? Që nëse neve në ndodhë prapë, po dashka, se është pavarësisht moshës tonë, po do ka me vnu një nderë që në është marrë. Edhe e keqja ma si një gjimnazist ka po vrasje, po t'ishte ma i rritun, me gjitha to, edhe mënyra të manë ka qenë që përmenëm etikën edhe para se mas shpinës. Kanune nuk e një mas shpinës. Duke qenë që kryersi i vrasjes së fundit është i mitur, domethënë 17 vjet, ai gjykohet bazuar në rregullat për të mitur. Dhe përkundër që për vrasje trondë, çfarë cilësohet veprat të cilën ai e ka kryer, parashihet dënimi prej 10 deri në dënim maksimal të përjatshëm. Dënimi i përjatshëm është dënimi maksimal në Kosovë. Ai mund të dënohet vetëm deri 10 vite, do të thotë për shkak se është i mitur. Dhe synimi në raport me dënimin e tij nuk është ndëshkimi. Domethënë në përgjithësi në Kosovë nuk është synimi i çfarë të dënimi me ndëshku personin për veprën që ka kryer, po synimi është rehabilitimi dhe riedukimi i tij dhe risocializimi i tij. Dhe me atë person institucionet edukative për të mitur do të punojnë gjatë 10 viteve të ardhshme nëse ai dënohet me këtë dënim, në mënyrë që ai të rehabilitohet dhe të kuptoj këto çka ndoshta ne po flasim. A duhet përfshihet edhe familja? Cili është problemi? Jo. Se problemi është, tash pyetja është anale Gjakmarrja. Është problemi. Për shkak se Andale Gjakmarrja. Për shkak se një aspekti etik i vrasjes, mënyra se është vrarë. Ose edhe pse ka dënu, mund të nxit tjetrën, tash këtë rast që me marr hak realisht, sepse gjaku është marrë tash. Për mua gjaku është barazë. Sa është gjaku vetëm i familjes. Mirë, pas 10 vitesh e prek, nëse s'kan tjetër, në kaluamën e ka marrë ndoshta djalin e Hoxhës ose kushërinin më të ngushtë. Mirë, po sot, mëse ka ndryshuar rrethonet e prek ndoshta deri sot del. Ideja është se pos ndërhyjnë këto farë këshilla të pajtimit, dhe na kjo e pushon. Dhe gjykata nuk e pushon. Shteti domethënë nuk pe kryen punën. Jo, shteti nuk pe kryen edhe pavarësisht që jep dënimin, duhet me qenë falja besa. I familjes Kelmendi dhe Elshani në Pej janë 23 të vrarë, përveç familjarëve ka edhe viktima të rastit. Si është e mundur që 23 njerëz janë vrarë në Pej, edhe shteti nuk ka bo asgjë. Tu e ditë historinë e vrasjeve dhe kriminalitetit brenda familjes. Shteti që neve në udhëheq, lehet sfidohet për strukturën familjare në Kosovë. Merr na vesh, kjo problem kryesor që na s'kemë me kaluar një kohë gjatë, besoj, to e pa trendin çysh po shkon. Por problemi është këtu. Çysh mundi me kaluar me dana për këtë situatë, kjo ngëshëtuar shumë keq. Ato idetë e vjetra,
pikat më të këqija, pra pikat më perverse në shoqërinë të kaluame, me një civilizim pranuar keq, që tha në fillim. Këtu është problem nis për edukatës familjare në shkollë, janë dy komponentë shumë të rëndësishëm. Na e kemi rastin në familjet tonë, nis një emision për vrasje, e kemi pa problem, i lëm këtë fëmijë që një vrasje në televizion, një film me vrasje. Po kur nis emision për seksin, fillen ndonjë kanalli. Nona ta e kanallin ose baba dhe bën shahadet. Kjo problem. Kur nuk kemi marrit me kaluar pikë pa e bë, pa folë për seksin, pa folë për shumë gjëra tjera që janë tabu të na. Tabu, dakord me Freudin thotë civilizimi ndërton bin tabu. Megjithatë disa tabu do të mos thyje. Jo çdo tabu do të më ekzistojë sot se na lën shumë të izoluar. Kjo është shoqënia jonë ka problem sepse na dim që një shumicë e madhe dhe nëse kanë kryer nivelin shkollor të mesëm prap konsiderohemi si gjysmë analfabete. Dhe është shumë problem është ta me përgatit kadrën, prindë të pashkolluar fëmijët si duhet. Po është institucioni formal shkollor që duhet me i përgatit. Pse? Ne keni një rast më herët në një fshat të Malishevës, nëse ju kujtohet, një reagim i prindve mes me dhanë për një mësuese me mbulur, me shami. Ka qenë skandaloze. Pse ka qenë skandaloze? Ma në fëmijëve, familja, ma shta dhe shkollat të tjertë, për interesat caktuar ja kanë ngrit imazhin që çdo grua mbuluar është terroriste. Dhe tjetra, ma keq, një prind ka dalë, nëse ju kujtohet, thike me fëmijën tim, thike me fëmijën tim me herë, atëherë pse e ki lanë me fëmijën, pse e ki lanë fëmijën me paçat film me vrasje që ta, domethënë po i vjen, çish pe din fëmia që një grua mbuluar është terroriste, çish e din? Po pra, se shemi këtë familje. Ka qenë çuditshme edhe deklaratat e vetë fëmijëve që i lidhin mbulesën e mësuesës tyre me ISIS-in, është ku e mëson. Edhe në shkollë ka mësuar edhe në familje. Edhe që u shën fëmijën, pra, te mësuesja me shamina e portretizojnë terroristan, një grua me pametme që nuk ka vizion për të ardhmen. Edhe këtu fëmijët tonë tash refuzojnë. Kjo bëhet kulturë pastaj. Ushqimi që e marrin në çështën femini, njeriu produkt i kulturës, ja higjienit. Unë më kon djali Freudit, po kur rrit na këtu problem, po problem. Do më pyet kushtrimin diçka se ka të më thon duke diçka më ndeta vaj pyetja. Jo, çështja është institucionet si të drejtësisë, po edhe institucione tjera do të punojnë më shumë me viktimat të krimit, sepse ndërmjetësimi, edhe ky ndërmjetësimi tradicional shqiptar, ajo në fakt ndërmjetësim. Do të thonë është institucionalizuar në Kosovë dhe si institucion është i mirë. Do thotë fakti që ndërmjetësohet ndërmjet viktimës edhe dorasit ose fakti që ndërmjetësohet mes dy palëve në konflikt, në parim nuk ka diçka të keqe. Mirë po sepse synimi është gjetja e një zgjidhje të përbashkët ku adresohet problemi dhe te i kalohet problemi. Mirë po, institucionet duhet punojnë më shumë me viktimat e krimit, sidomos krimeve të dhunshme, për shembull vrasje, dhunime ose krime tjera të rënda, ku krimi përjetohet më rënd nga viktimat, domethënë ku edhe ka potencial që të aktivizoj këtë ciklin e dhunshëm të hakmarrjes së Gjakmarrjes, i cili më pas s'dihet ku përfundon, si në rastin e familjes e Elshani ose raste të tjera të familje në Kosovë. Kështu që menjëherë kur ndodh një rast i tillë, shteti ka institucione, për shembull në rastin e drejtësisë penale ka mbrojtjen e viktimave, mirë po duhet të shikoj, të krijoj institucione ndoshta edhe të reja ose të shikoj efikasitetin e këtyre institucioneve që të punoj në aspektin edukativ, social, psikologjik me viktimat të krimit, në mënyrë që të kenë ata një satisfaksion moral për krimin që ka ndodhur të te kalojnë atë situatë. Edhe ndërmjetësimi shoqëror, përderisa nuk mund ta eliminojmë krejt si fenomen, atëherë të shikojmë të përdoret për mirë, domethënë të shikojmë ku të identifikojmë, sepse rasti i Anton Qetës ose shembulli i tij, përkundër që ka qenë një kohë edhe një kontekst tjetër politik edhe shoqëror, megjithatë tregojnë që edhe institucionet ose edhe institucionet shoqërore, sikurse janë ndërmjetësuesit ose familjet, kanë një rol të rëndësishëm në shoqëri, domethënë sidomos në shoqëri në tranzicion, sikurse është shoqëria kosovare, ku nuk e kemi bë ende atë shkputjen totale nga rregullat shoqërore, morale. Në gjykat faktit që djali ka vrarë për Gjakmarrja? Apo do të gjykohet vetëm për vrasje? Jo, kemi veç një moment, domethënë
kodi penal një dy lloj vrasje. Do të thonë vrasje thjesht, nëse mund të themi ashtu, apo thjesht vrasje kur ti e privon dikon nga jeta, edhe vrasje trond. Dhe fakti që vrasja është bën nga motivi i hakmarrjes ose nga ndonjë motiv tjetër klasifikohet në vrasje të rëndë. Do të thonë edhe drejtësia penale në Kosovë nuk e njeh konceptin e paramendimit të kryerjes së një krimi. Do të thonë e njeh vetëm si rrethon rënduese. Do të thonë për shembull nëse ti e ki planifiku vrasjen, ose e ki planifiku vjedhjen, ose e ki planifiku krimin më herët. Do të thonë, ajo merret si rrethon rënduese në atë se çfarë dënimi do të marrësh. Nëse dënimi është për shembull për vrasje të rëndë, dënimi minimal është 10 vjet, maksimal është burgim të përjetshëm. Kështu që nëse do të marrësh 10 vjet ose burgim të përjetshëm, merret parasysh si rrethon se e ki paramenduar. Burgimi i përjetshëm këto. Po, kemi një rast ku është shqiptu burgimi i përjetshëm, mirë po ai burgimi i përjetshëm jo për rast tjetër. Ai burgimi i përjetshëm më vonë nga gjykata e apelit është kthyer në burgim afatgjat me 25 vite. Domethënë sepse mundësia për dënim maksimal është 25 vite ose burgim të përjetshëm, njëra prej këtyre dy opsioneve. Tash ti kthehem rastit të fundit. Siç thash, me kodin e drejtësisë për të mitur, i mituri, personi deri në moshën 18 vjeçare mund gjykohet maksimum me 10 vite burgim. Kështu që në atë se gjykata do të shqiptojë 10 vite, 7 vite, 6 vite ose 8 vite, do të merret sigurisht parasysh edhe motivi se për çfarë e ka kryer krimin, domethënë edhe rrethona se si e ka kryer krimin. Edhe pak ndoshta jo tendencioze, po kërkoj mendimin tënd personal, mendon që e ka planifikuar ta kryej brenda moshës 17 vjeçare ose nën moshën 18 vjeçare për shkak se e ka ditur që jo, ato mund vetëm të spekulojmë. Mund spekulojmë. Mirë po. Zgjatimi i familjes. Po. Mund të ketë ajo është ta mund. Nëse mundem veç shkurt. Presioni familjar. Siç është publikuar edhe në media, domethënë koha e vrasjes lidhet me skadimin e afatit të besës. Domethënë nëse themi, siç është raportuar, familja kishte pas besë nga familja tjetër deri në fund të vitit. Dhe për çfarë do arsye, nëse pse nuk është rinovuar ajo, ose pse nuk është përsërit edhe nuk është zgjatë edhe më tutje, lidhet me kohën kur ky e ka kryer krimin, domethënë pas kalimit të këtij afati. Asdreni përmendi cila besë, besa e vogël apo e madhe? Po, çdo problemi si po nuk po besojnë që ata i kanë njohur ato. Ky është keqpërdorim prodhues që i bëhet një kodi, që megjithatë ata e ka vlerën e vet historike. Unë çdo e kam atë, se dy besa, me kanë unë dihet besa e vogël kur do rasti shkon në varrim të njerit. Shumica e qytetarëve të Kosovës janë shumë i bindur, nuk e dinë përmbajtjen e kanunit për legalizimit, asoj për veten nuk e dinë ashtu. Problemi është që nuk ka rëndësi është besa e vogël apo e madhe për shkak se vrasja kanë thënë mos i ka kalu besa, apo? Po. Kështu që nuk ka rëndësi unë diçja, a është vrasja e parë ndodhi në 2016. Për këto tash, nëse flasim, pra rëndësishme është që mos i ka kalu besa kanë ndodhur. Jo gjatë besës, se gjatë besës... Ka pas besë deri me një datë caktuar dhe pastaj... Kryne besë, nuk është vranë besë. Ai nuk është vranë besë. Jo, për çdo tash s'ka rëndësi tash cila është, për shkak se nuk është vranë besë. Nuk është vranë besë, nuk ka rëndësi cila është. Rëndësia është që s'është vranë besë. Rëndësia është kryerja fati besës. E cilat etiket, cilat rregullat të kodit e zakonor, po flas për kanunin e legalizimit, nuk i ka respektuar dorastin këtë rast. Për shkak se mas pari ka vrarë prapa shpinës, nëse nisemi mesi. Për shembull, të kalumen ka raste plot kur raste ndryshme që tregojnë bazë të domethënë lumtimeve në terren kur ka dalë me marr gjakun ose ja ka dhënë zonë që ku dalë me të vrarë. Domethënë për shkak se ajo është ditë që kush pe vret edhe për çka pe vret. Numër 1. Në raste të tjera, për shembull tregojnë kur ka dalë me marr gjakun dhe ka qenë të zonë vërshimet ndryshme ose lumi ty në rritje, ty kalu ka dash moment, ka shkuar ka zgador, nuk e ka marr gjakun. Domethënë për shkak se ai ka dash ai me vrarë. Jo me vdek ty marroj. Pra, kjo është etika në kanon. Domethënë me ditë pse po vritet, edhe kush pe vret.
Ma një bën pritin edhe bën i zhurmë. A kjo ka vrarë prapa shpinës. Te prilli i thyer nis shumë qartë. Vrasja me kanun, ket fala nga Gjorg Berisha, po edhe vritet Zef Kryeqyqja, kështu që vazhdon linja. Para emrimi vrasje përballë, edhe në fund viktima kufoma që vritet do të më kthye marr me pushkën te koka. E ndërkohë vrasi këtë e kalon midis rrugës nëse e pas do pami i shkon të metra. Ka i krep. Pra ose nëse nuk mundesh vetë me vendos ka e marra, e porosit personin e parë që takon rrugës tu kthye. Këto janë rregullat që i cakton seri kanuni. Kjo që do ta vështirësoj tash edhe komunikimin mes dy familjeve më shumë pikësh këra. Varet sa ka dy familjeve njerëz që reflektojnë këtë vetim, varet familja çfarë bagazhi kulturor ka, nëse mund Në këtë rast, doja i djalit vrarë në vitin 2016 nuk ka pranu me ripërtrim obesën, domethënë pavarësisht që është kërku, doja ka vendosur që mos me u ripërtri. Kjo tregon domethënë që është edhe presion familjar mos me u fal. Po dhe kjo tregon domethënë këtë idenë nderit të cënuar të familjes në tërësi, ku në vend se prindi ati asoj viktime, domethënë i djalit të vrarë në vitin 2016 ta përjetoj më rand se sa tjetër kush, edhe ai të merr vendime se si duhet merret drejtësia ose si duhet bëhet drejtësia në raport me djalin e tij, ne shohim shembullin ku daja i tij domethënë që është një spaku, një familja më nuk ka pas burr përveç djalit të fëmijës. Shoqëni tradicionale, roli i dajës ka qenë jashtëzakonisht shumë i madh te nipat, edhe në familjet shumë të mëdha patriarkale. Dhe rastisht unë shpesh e kam një punim që është botues fundin djetor në Zagreb, e përmeni edhe rastin e Azim Sylës. Nuk e ka pas rastisht emrin komandant Daja, për shkak se Daja është i pari. Edhe një karikatur që e dëshmon ky Eton Nikolovci, e përmend, për shkak se Agja ka autoritet në kuptimin e asaj që është Agj edhe rrjedh prej familjes Gjakut, edhe detyrohet me ngu. A përndryshe, Daja ka respekt jashtëzakonshëm dhe ndikim nuk e ka përzirë dhe i zoti shtëpisë në rastin ku ka pas vetëm me nipa, jo me tjerë, me nipat e tij. Po këtu qenë ka dhe rastit që nuk kanë tjetër, nuk kanë bab ose një agj më të madh, nëse kanë jetuar bashkë. Tash si del jashtë familjes, ka ndryshuar pa konteksti, më nuk ka rëndësi një plak tjetër i mahall, ndoshta shumë mund me qenë me pas efekt edhe pozitiv dhe negativ, me nxit, përmes me dhanë, ose mirë po jo me pas vendimin final. Vendimin final ma ofert tash është Daja se sa Agja ose një kushëri tjetër. Antkalumen ka qenë pikërisht vija Gjakut që kanë vendos çka duhet me bë. Tash kanë ndryshuar rrethonat, s'ka tjetër, atëherë Daja është ai që vendos, se Daja është vllau i nanës tina. Çto është problemi, ka vrarë djalin e motrës. Zakonisht për rasteve të Gjakmarrjes që i kom pa nëpër media, gjaksit që quajnë tradicionalisht e vran antarin më të ri, ose një prej antarëve më të ri të familjes tjetrit. Nuk e vrojnë kryeplakun familjes. Jo materion, ai që ka qenë më i rëndësishëm në atë familje. Për dërasin apo për... Po, dhe më thënë gjithmonë, ai që ka dashur me vrarë, dhe më thënë, e ka gjetë ato që ka qenë më i rëndësishëm në atë familje. Ai që ka mujtë me siguru ushqimin e familjes, mashkulli më i rëndësishëm, për shkak se dhimbja ka qenë e madhe dhe nderin me vu mas mirtin e këta. Dhe më thënë, dhe mas luftës që këndohë rastet Gjakmarrjes është vrarë, jo ai që ka vrarë, po është vrarë tjetri. Se ajo ka qenë më i rëndësishëm dhe ai ka qenë bara kryesore e familjes. Dhe më thënë, gjithmonë personi më i rëndësishëm është vrarë. A ka në Kosovë shumë raste? Ma këtë djek i mas shumë të të to është problemi. Këtë rast i ri mund nuk, që dhe ma shumë mund vrarë një ri në raste tjera. Mirë po ai që ka qenë barën kryesore që ka pas po. Edhe ka raportime që familja domethënë e të ndjerit 25 vjeçarit tash kanë qenë domethënë absolutisht kundër që ai me dal, me punu, e kanë nguju në shtëpi për një kohë të caktuar. Pas besë. Jo. Ai e ka lënë edhe punën nëse nuk gaboj për shkak të mungesës besës. Unë jam çuditë si një rast i tillë ka ndodhur në Ferizaj. Do të thotë që është një qytet i ri që nuk lidhet shumë me këto vlera tradicionale kështu. Po shoqënia shqiptare është e re. Jemi vend i vogël. Vetëm s'kem fona. Unë kisha bone kjo te. Jo, po më kujtoaj. A ka shumë raste të vrasjeve për Gjakmarrje në Kosovë? Ka, mirë po jo shumë. Do më thonë, është një fenomen në zhdukje, ose në zvoglim, mirë po jo ende nuk jemi në nivelin ku kishim dashur me qenë. E para, mirë po fenomeni i besës edhe fenomeni i hakmarrjes ose Gjakmarrjes
sa i përket krimeve në Kosovë, ndodh jo vetëm në raport me vrasjet, domethënë jo vetëm kur vritet një person. Unë kam pas rast, domethënë ku edhe për aksidente të thjeshta në trafik, ku ndodhin për shkak të pakujdesisë të njërit vozit ose tjetrit, familjet hynë gjak ose hynë edhe në atë rast vritën. Nuk kanë do që po du të marrë lidhën varrin me shku po vinë, duhet me pas një proces të kërkimit, besës, faljes, ndërmjetësimit edhe krejt këto. Mirë po, si që thash, fenomeni i gjakmarrjes lidhet kryesisht sepse edhe në shkencë, po edhe në literaturë spjegohet për shembull që është një fenomen i trashëgueshëm. Domethënë edhe lidhet kryesisht me shoqëritë të cilat kanë qenë më të izoluara dhe më pak në kontakt me shtetin. Edhe që kryesisht për shembull kanë jetuar në fise malore, siç janë në Rrugov ose në Shqipërinë Veriore. Ose ka raste për shembull në Skoci dhe në Irlandë Veriut që fiset ende janë në njëri me tjetër për shkak të krimeve që kanë ndodhur para 200 viteve për shembull, se para 100 viteve. Edhe është një fenomen që trashëgohet, domethënë kjo idea e cënimit të nderit edhe e rivendosjes së nderit në vend ose e bërjes së drejtësisë mënyrën e tyre, e shpagimit ose e marrjes së hakut për vllahun, për djalin, për kondo. Është një fenomen që nuk mund të zhduket, domethënë edhe sikur të kemi institucionet më të forta të mundshme. Mirë po, çka ne po dështojmë edhe mi parandalu si shtet, si shoqëri edhe rastet për më të thjeshtave, për shembull, si rasti i Ferizaj. Ka qenë një fenomen, një rast plotësisht i parandalueshëm, domethënë sikur institucionet edukative, sociale të identifikonin këto red flags ose këto alarmet e shfaqura nga dora se përmes rrjetet sociale, përmes Po ndoshta isha arrit ndonjë besë. Është një fenomen shumë interesant për më shpjegu, sepse institucionet e inteligjencës edhe të sundimit ligjit në Kosovë përcjellin vazhdimisht edhe kanë në monitorim qytetarët për fenomene të tilla sikur terrorizmi ose ekstremizmi e tilla. Ndërkaq kur problemi konkret, domethënë që rezulton me një vrasje konkrete, ai person domethënë injorohet ose nuk e vren dikush në rrjetet sociale. Me vedije kanë ditë institucionet për shkak se smerën, veç për terrorizëm, po pajton. Në zhvërasja në Gjakmarrja ka ndodhur kështu? Shumë e vërtet. Absolutisht. Asdren Shala dhe Latifi, faleminderit që ekzistonte me ne. Ne do takohemi sërish nesër në orën 22 me një temë tjetër, të cilën ndoshta nuk e kemi prekur asnjëherë gjatë tyre 4 prostitucionin e kemi prekur, po jo legalizimin. Shumë mirë. A duhet legalizuar prostitucionin në Kosovë? Natën e mirë.